Familjen e mirë i kom pas më shnet, po më s'kamje gjithmonë. Dhe tash, po bo lazëm kur gjonë. Po, mas pari jashtë, dul vllau jem, se tash pe zgatim, dul vllau jem në lisë që të më nejt, e i thot një plak, që është ki babën, Mehmetin. A i thot, mirë është, vallaj më dhimet, thot. Më dhimet fort, thot, se o le rrit në bjeshkë më dhanë, tash ka të sopa dhanë i kishim qëtu. Erdha që mu që mërzishim kështu e din, edhe nona e murë e qiti që nina, edhe pe vetë mu s'ka ki, për që si si e mirë. Unë ju shkova, u vita nga tha valla po mërzit, na tha se më thanë, po na dhimet me gjameha që s'del bjeshkë e lerrit në bjeshkë. Bora dhe që tu ish, unë e dola, thash vallahi peqi se lo. Nesër jam shku pa dit asnjë fjalë serbisht në stacion të autobusave në Tetograd. 10 vjetë kom punu. E, me 22 copa dhanë e kom qitë babën në bjeshkë. 3 vjetë edhe aj diq, dhe atë vllau jam i shiti, sa i në punë. Vallaj, veç që u rregullu puna këtu, po gjë mirë, a din, gjë që punë edhe këtu e, ma mirë se a që i hajsha parët. I hajshen qikat parët. Që ta srajta. Se më du më fshti më hit. E shova erdha këtu, hina në punë. Familja e tij e ngushtë nisi të krijohej në mënyrë interesante. Babai rastësisht kërkoi për nuse motrën e shokut të tij, i cili jo që nuk kundërshtoi, por kërkoi që do mos do motra t'i bëj edhe nusja e shokut. Valla s'di s'ka më thonë, e ko pas vllavën e saj shok në punë, a del? E, si në shkoja kanë lip, fila kanë thonë. A i the shokut tënd ti? Ha? A i ke thonë shokut tënd, a i ke po vetë ma herët e të? Ja, as s'kom di që jenë të lip, që më konë malzin punë. Po është shku baba jam atje edhe i ka thonë për konë, për këto. Ata ka thonë për këqyrim, e kanë bërë derë, kanë thonë, me kalcioni mi vade. Atëherë s'kome vis për tokë për nëshim. Kanë thonë, jo, ai vllai i saj ka thonë, e pja një kujt doni, një dhasi i mish Mehmetit, i koft për harë, me që dhasin për dynja s'kam ja shkil motës të më derën, a që kur të shumë martohet. Ma dhanë! Ibishi i mallëngjyer tregon edhe për kohën e bukur që kishte kaluar me të shoqen, për të cilën ka fjalë mjaft të mira. Fort mirë, fort e urtë të konë. Vallaj, po a kom desht fort. Edhe u ka desht, e a konë punëtore, a konë e vymë, a konë e sjellshme, a konë fort e mirë, a konë, po...